Në shuse. Pse? Pa i mënyra forma kur Kosova pas një asaj humbje turpëruse për jetën shtuhi. Nëse ja dojmë të mirën, nuk dalim publik me shpalos këto gjëra. Nuk po thotë kërkush mos me denu. Po me gjithë një formë tjetër, nuk kem nevoj në situatën në cilën gjindemi për mi shtu zjarë benzinit. Kjo është thjesht. Kërkush nuk po thotë që nuk duhet mu denu, ose duhet mu amnestu, ose ku ta dijon. Vetëm që me gjithë një formë ma të butë, me evitu këto skandale, sepse në gjithdo grumbullim po ndodhë ka i skandal. Kjo është pak problemi i kësajna që u bu, ciklike u bu, do më thonë kjo punë. Po, vetëm, Gramos, që të kthejemi pak një historikën e futbolit, për aqë sa mbaj mendun, ka patur në shumë etapat të ndryshme futbolit si kur janë ndëshkuar. E përmenda në hyrjet e emisionit, kur ndodhi skandali i përplasjes futbolistëve francez 2010-ën me Raymond Domenech, po. Ishë selektorin e Francës, atëherë u përjashtua Benzema, u përjashtua... Jo, Benzema nuk ka qenë aty, Benzema nuk ka qenë e grumbullume. Evra, Anelka ka qenë. Anelka, po, Ribery, edhe të tjerë, po u përjashtua. Ajo ka qenë vendim i grupit, i grupit po, lëtarve. Po, jo, po du të them, ata janë super yje, po një, janë përjashtuar, është përjashtuar Effenberg. Po, është përjashtuar Basler. Kushtrim, rostin e njëjtë ekip. Është përjashtuar Terry. Rostin, ka pasur përjashtime të ndryshme. Rostin e njëjtë ekip me Francën luajnë miqësore para 2-3 muajve me Chile-n. Po. Ka u nevojit ndërhyrja policisë në hotel. Nuk u përjashtua askush. Sepse ka qenë para evropianit. Edhe ka ndosht me rujt një farë qetësie, diçka. Tash që po e thu, nuk janë ka mënyra të ndryshme të menaxhimit. Po unë menoj që kjo nuk i bën nder as futbollit Kosovës e as shtetit me u përmend nëpër këtë mediat evropiane që u përjashtu Edon Zhegrova që i cili momentalisht është ndoshta lojtari më i mirë në Evropë, edhe më i përfolori. Po. Me paraqitjet e tij në Lille. Vetëm këtë formë po mundon me të tjerë këtë punë se nuk e meriton ky djalë këtë tretman. Ku po vajtona me Lukaku. Po, prandaj po them se nuk e ka merituar ndoshta as Roy Keane, kapiteni legjendar i Londres, po ai trajneri i kombëtarës i Londres e ktheu nga Korea, nga kampionati botëror. Pra po rikthehem tek kapitenin. Po rikthehem tek ajo që ka mënyra të ndryshme me menaxhu situatat. Tash na sa kem luksin, shpresoj që ky është vetëm për këtë grumbullim që është përjashtu, që nuk do të shkojnë tutje. Fatmirësisht fitoria që ka ndodhë sot, besoj që ka pak i qetëson edhe gjakrat, kunder, pro u polarizu shumë kjo tim, mu kjo më pengon mas shumë ti. Tek e fundit, nëse ka gabu, meriton edhe mu denu, nuk është problemi aty. Pa. Vetëm mënyra më shembul, pak është shqetësuse. Ajo deklarata e Aron Muric, që është portieri i kombëtarës, ose është portieri i parë, nuk di nëse do vazhdoj të jetë edhe më tutje ose jo, siç thotë Loriku, ishte si një lloj deklarate më shumë si një lloj qëndrimi politik. Politik jo për politikën e partive politike, po kuptimin kur thotë dështimi po mbulohet i organizimit edhe i funksionimit të federatës.